Jemi rikthyer në studion e programit Familja 7, e ftuara jonë është Jona Viso, drejtore e programacioni në Media 7. Ne do të flasim për nismën Këpucët e Krishtlindjes, një iniciativë e ndërmarrë për të tretin vit nga Media 7. Mirë se erdhe Jona. Përshëndetje Nela, mirë se ju gjeta. Është kënaqësi që këtë dhjetor të vi edhe të jem në këtë studio kaq të bukur për të patur këtë intervistë së bashku. Është shumë kënaqësi të kemi këtu e në këtë atmosferë, ne jemi në shtëpinë tonë së bashku. Këto janë ditët e para të dhjetorit ku ka më shumë gëzim. Jemi prag Krishtlindje, siç e the, dhe duket se njerëzit janë më të lumtur, e kanë nevojë për më shumë lumturi në fakt në këtë mbyllje të këtij viti, duket sikur janë më shumë human pra njerëzve që kanë nevojë. Si po ndihesh këto ditë dhjetori, Jona? Nela, viti 2020 ka qenë shumë i vështirë. Unë mendoj që nuk ka ndonjë nga ne që nuk është sfiduar në ndonjë far forme. Gjithashtu me ndryshimet që solli pandemia e krijuar nga koronavirus, ne të gjithë jemi pak të, mendoj, të lodhur, edhe shumë njerëz kanë humbur shpresën, kështu që kur vjen momenti i Krishtlindjes, edhe ne kujtojmë shpresën që Krishtlindja sjell, atë gëzime dhe atë paqe që ardhja e Krishtit si një foshnjë sjell, atëherë papritur ngjyrat ndizen, dritat ndriçojnë, edhe ne vetë brenda shpirtit tonë jemi gati aty dhe mendojmë që është koha për të dalë nga monotonia ditëve tona edhe për të bërë diçka, për të sjell më shumë shpresë në këtë dhjetor kudo në çdo familje shqiptare, me aq sa ne kemi në dorë, me aq sa është e mundur. Po, Jona, përpara se të flasim për fushatën Këpucët e Krishtlindjes, le të ndjekim në këtë moment një promo që tregon për punën e bërë vitin e kaluar se si Media 7 ka bërë të lumtur qindra zemra fëmijësh. Media 7, me fushatën e Këpucëve të Krishtlindjes, bëri që një pusqeshje të rikthehet në fytyrat më të ëmbla në botë. Fëmijët na dhurojnë kaq shumë, është koha kur shpirti ngrohet. Të vegjlit më shumë se të gjithë, besojnë në magjinë e dashurisë së vërtetë e nuk mund t'i lëm shpresat e tyre të shuhen. Media 7 me një palë Këpucë të ngrohta ndezi edhe një herë ëndrat e qindra voglushve në 10 zona të Tiranës dhe jo vetëm. Thirrje, përgjigje, solidaritet, Këpucë të dhuruara, grumbullim, shpërndarje, kohë dhe vullnetarizëm, gëzim e dashuri. Ne jemi dhurues të gëzuar e duam t'u themi faleminderit fëmijëve për lumturinë që sjellin papritur asgjë në këmbim. Dhe sa bukur është Jona papritur asgjë në këmbim, si kanë qenë emocionet e viteve të kaluara? Nila, unë sa herë shikoj këtë video emocionohem, sepse më kujtohet momenti kur ne fillimisht menduam të realizojmë një fushat për të mbledhur këpuc për fëmijët në nevojë. Edhe atëherë nuk ishte asgjë konkrete përveç se dëshirës për të përfshirë dëgjuesit tan, të gjithë ata që na ndjekin që të marrin pjesë në këtë iniciativë. Kur unë mendoj mira palë këpucë që janë dhënë vitet e kaluara dhe arrit të imaginoj se çfarë do të ndodhë këtë dhjetor apo dhjetoret që do të vinë në vazhdim, mbusha me shpresë, sepse nuk është thjesht këpucët, po janë Këpucët e Krishtlindjes. Ne duam që bashkë me këpucët përcjellim mesazhin e Krishtlindjes, për të siguruar në fakt për fëmijët që janë në nevojë këpucë të ngrohta. Unë mendoj që nuk janë thjesht këpucë, po janë sa e sa histori, sa e sa gëzim në sytë e fëmijëve që i kanë marrë këto këpucë si dhuratë, dhe sa prindër që janë lehtësuar nga dhuratat që ata kanë marrë nga Këpucët e Krishtlindjes. E gjitha kjo të emocionon edhe të mbush me shpresë që së bashku ne mund të realizojmë sërish gjërat të tilla edhe këtë vit, edhe në këtë dhjetor, për të ndihmuar akoma edhe më shumë familje. Dim që janë prekur nga pandemia e Covid dhe ekonomia e shqiptarëve është dëmtuar, në shumë familje të varfra, unë mendoj ka akoma edhe më shumë varfëri, kështu që pse të mos shkojmë tek ta edhe këtë vit me një palë këpucë të reja dhe të ngrohta. Po, gëzim, emocion, mesazh, por edhe vëmendje ndaj dikujt. Cili ndi kjo iniciativë për ata që po na ndjekin për herë të parë, Jona? Nila, ne po mendonim përpara 3 vitesh se si do t'i angazhojmë dëgjuesit tan, për të bërë pjesë e nismave që mund të sjellin fryte në komunitet, dhe se si mund të gjendemi pranë atyre që kanë më tepër nevojë për komunitet. Dhe ishte prag dhjetori, dhe lindi kjo dëshirë. Ne shqiptarët gjithmonë kemi vuajtur pak për të pasur këmbë të ngrohta në dimër, nuk kemi pasur këpucë të mira, e shumë nga arsyet janë ekonomike. Në fakt, jemi në vitin 2020, por ka akoma fëmijë të cilët ne dim përdorin këpucët e vllajit, motrës, mund mos jenë këpucë që janë numri i këmbës së tyre, mund të jenë këpucë të dhuruara, këpucë që i kanë mbajtur për vite me radhë që mund të jenë të ngushta, të prishura.
në çdo lloj forme. Dhe pse e dim që mbase nuk mund të plotësojmë çdo nevojë të çdo fëmie në Shqipëri, që do ishte bekimi më i madh, por sa mirë dhe sa gëzim është të mund të plotësojmë aq nevojë sa kemi. Dhe ne sapo filluam thirrjen në vitin e parë, menjëherë dëgjuesit tan reaguan, menjëherë u përgjigjën që duam të marrim pjesë. Pastaj kishte nga ata që thoshin, "Ok, ne duam të jemi vullnetar dhe të përfshihemi te stendat e grumbullimit për të përfshirë në këtë projekt." Kështu që kështu ndodhi. Pati reagime, pati dhe shumë grumbullime. Në cilat zona dhe sa fëmijë keni bërë të lumtur? Ke disa statistika për 2 vitet e kaluara? Janë më shumë se 1000 fëmijë të lumtur, sepse në vitin e parë ne kemi grumbulluar më shumë se 600 palë këpucë. Edhe njëta gjë edhe vitin e kaluar janë dhuruar më shumë se 500 palë këpucë. Kështu që numri i fëmijëve që janë lumturuar dhe i familjeve të tyre është më shumë se 1000. Po ne dëshirojmë të gëzojmë edhe më shumë fëmijë sepse e shikojmë që ka dëshirë për të dhuruar edhe në këtë dhjetor. Po, dhe konkretisht në cilat zona ju ishte dhe për te Tiranës vitin e kaluar? Po, ne kemi dhuruar në fakt sepse ajo që ka ndodhur është në momentin që ne kemi lançuar fushatën në Tiranë, kemi marrë telefonata edhe nga rrethet të dhuruese, të personave që duan të dhurojnë, dhe i kemi nxitur gjithë kohën që në komunitetin ku ata janë të mund të gjejnë familje, fëmijë në nevojë dhe të mund të ndihmojnë me këtë dhuratë. Nuk kemi dashur të jetë një nisëm që të qëndroj brënda një kornizet të saktuar, por i kemi nëzitur dëgjuesit aty ku janë të mund të bëjnë diçka për një fëmijë në nevoj dhe të mund të aplecojnë si nevoj këtë dhurimin e një palë këpucët të reja. Por këpucët janë dhuruar në zonat të ndryshme të Tiranës, kryesisht në periferi dhe në qytetet të tjera gjithashtu të Shqipërisë. Po, këtë vit, këtë ditë dhjetori, kanë ardhur dhurimet e para të këpucëve, si është gjendja? Po, ne sa po kemi nisur, madje pa e lançuar akoma. Disa nga dhuruesit tanë të viteve të kaluara, na kanë telefonuar dhe na kanë pyetur, a do tjetë edhe këtë vit? Do të vazhdoni? Po, këpucë e Krishtlindjes, sepse ne duam që të dhurojmë dhe duam që të përfshihemi. Dhe pa tjetër, do me thënë, duke parë këtë dëshirë, ne nuk kemi se si të mos fillojmë grumbullimin. Kështu që ka nisur grumbullimet e para, këtë vit do të jetë pak më ndryshe për shkak të pandemisë, ne nuk do të kemi një stend dhe një grumbullim në shesh si vitet e tjera, por ne do të mund të shkojmë aty ku janë dhuruesit për të marrë këpucët që ata kanë bërë dhuratë dhe më pas për të çuar tek fëmijët në nevojë. Por edhe këtë vit po u japim mundësinë që nëse dhuruesit dëshirojnë të jenë pjesëmarrës në momentin e shpërndarjes, ne do t'i njoftojmë për ditën dhe vendin, që do të jetë edhe këtë vit pak më ndryshe sepse vitet e kaluara kushteve. Po, ne kemi grumbulluar fëmijët, kemi pasur një takim me ta, por këtë vit do të jetë pak më ndryshe, do të jetë mbase edhe pak më vështirë besoj për stafin ton për t'i dhuruar. Por kemi pak eksperiencë nga viti i kaluar sepse vjet ne u fokusuam tek fëmijët e prekur nga tërmeti dhe kemi shkuar shtëpi më shtëpi, fshat më fshat, stafi ynë ka arritur të identifikojë këtë familje dhe të mund t'u dhurojë këpucë. Kështu që mendoj që edhe këtë vit do të jetë pak a shumë diçka që do ndodh në këtë formë. Do të shkojmë në Thuman, do të shkojmë në disa zona të tjera në periferi të Tiranës dhe gjithashtu do të jemi duke nxitur dëgjuesit tanë nga rrethet të vazhdojnë të dhurojnë tek zonat edhe kishat ku ata janë. Kishat kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm në këtë bashkëpunim për në këpucët e Krishtlindjes, sepse ata janë vazhdimisht në kontakt me familje, vazhdimisht në kontakt me fëmijë të cilët janë në nevojë dhe ata kanë qenë ndihmë madhe për t'i gjetur këtë familje dhe më pas për t'i vizituar aty ku janë dhe për t'i dhuruar këto këpucë. Kështu që e njëjta gjë do të jetë duke ndodhur edhe është duke ndodhur aktualisht ne jemi duke folur. Po cili është mesazhi që mbartin këpucët e Krishtlindjes? Pse pikërisht këpucë? Për Krishtlindje. Këpucët na japin siguri, këpucët na bëjnë që të ndihemi më të sigurt me veten tonë. Dhe aq më tepër një fëmijë mund të shikojë më i sigurt drejt së ardhmes, nëse në këmbët e tij ai mban veshur një palë këpucë të reja. Pastaj i thamë edhe nevojën kur është ftohtë, në këpucët na bëjnë të ndihemi mirë, na bëjnë të ndihemi ngrohtë. Dhe ku ka më mirë ti mund të mësosh më mirë, mund të veprosh më mirë, të ecësh më mirë me një palë këpucë që janë të përshtatshme dhe që janë të ngrohta për stinën që ne jemi duke kaluar. Këpucë ne kemi nevojë në çdo stinë, por ne jemi dalë në dimër sepse është dhe nevoja më e madhe dhe fëmijët janë më të shëndetshëm, mos sëmuren shpesh përgjatë vitit. Gjitha kjo e bën këpucën një simbol në vetvete të plotësimit të një nevoje kaq të rëndësishme.
Po, që unë e thash pak më parë, rëndësishme është dhe vëmendja ndaj dikujt, jo vetëm dhurimi një palë këpucëve, por vëmendja që vazhdimisht media shtat, jo vetëm me këto fushat, por dhe me të tjera është pra njerëzve, njerëzve në nevojona. Pyetja tjetër lidhur me këto fushat, njerëzit duan që t'jenë aktive të dhurojnë. Tjene edhe vullnetar në shpërndarjen, ku mund t'ju kontaktojnë për qënë pjesë e fushatës? Atëherë, në datën 12 dhjetor dhe në datën 19 dhjetor në Radio 7 do t'jenë duke u zhvilluar disa fushata maraton për këpucët e Krishtlindjes. Do t'jetë një program maraton ku për edhe 4 orë stafi ynë do t'jetë në teren për t'u përgjigjur nevojës sa atyre që duan të dhurojnë. Dhe nga ana tjetër do t'jetë stafi në radio që do të ndajë me dëgjuesit emocione, komunikime me disa nga organizatorët, me ata që janë duke ndihmuar me fëmijët dhe familjet në nevojë, me të tjerë që kanë dhuruar për gjatë viteve dhe që tregojnë emocionet që ata kanë përjetuar. Dhe ky do të jetë momenti kur ne po themi do të bëhemi bashk për t'i dhënë më shumë zë kësaj nisme, në mënyrë që të kemi sa më shumë grumbullim edhe sa më shumë këpuc për të shpërndarë tek familjet në nevojë. Kështu që ne i ftojmë të gjithë ata që janë të interesuar të kontaktojnë në numërin e telefonit 068 60 47 511, dhe aty ne do t'i japim më shumë sqarim, por gjithashtu, sikurse përmenda pak më parë, ne do t'i marrim këpucët aty ku dëgjuesit tan janë. Do të jemi stafi në teren, do të jetë gati për t'i marrë këpucët, për t'i grumbulluar më pas në studiot tona dhe për t'u nisur në ditët saktuara në zonat ku ne kemi lënë shpërndarjen për këtë vit, në mënyrë që të mund të më pas të çojmë këpucët tek fëmijët në nevojë. Dhe gjithashtu dëgjuesit mund të bashkohen me ne për të dhuruar. Kjo që do të bëhet me kujdesin më të madh për t'u mbajtur normave dhe kushteve të reja të vendosura për shkak të pandemisë së COVID-19 dhe për të ruajtur edhe veten tonë, po më tepër fëmijët dhe familjet ku ne do të shkojmë zonë në zonë për të shpërndarë këto këpucë. Kështu që mua më gëzon fakti që edhe këtë dhjetor, sa do i vështirë të jetë, ne jemi prapë për të dhuruar, për dhuruar mbi të gjitha shpresën, për mes këtyre këpucëve të ngrota për fëmijët në nevojë. Kjo është një fushatë të cilën ju e keni lançuar gjërësisht edhe në rjetët sociale, edhe me postimet e vazhdueshme. Si kanë qenë reagimet e njerëzve? Reagimet janë vetëm pozitive, Nela. Unë gëzohem shumë sepse shikoj nga çdo person që janë shumë optimist. Shumë të gëzuar dhe dëshirojnë kaq shumë që të marrin pjesë. Menjëherë sapo ne fillojmë lançimin e një fushate për këtë vit, menjëherë vijnë ato kërkesat e para që po çfarë numri këpucë ka nevojë, po ku është fëmia që do i jepet? Patjetër se ka edhe pyetje nga më të ndryshmet. Por që kur ti shikon këtë dëshirë dhe këtë përkraje, apo edhe përfitues të viteve të kaluara që shkruajnë se janë ndjerë shumë mirë, fëmijët janë gëzuar nga dhuratat e viteve të kaluara, ti shikon do me thënë që kjo nisëm po merë, ka marë forum edhe është duke gëzuar edhe më shumë zemra këtë ko. Po merë për masat e tjera. Mesazh yt i sensibilizimit, pse duhet të dhurojmë edhe pse duhet të jemi më pra njerëzve që ka nevojë? Të them, mund të them që këtë Krishtlindje është kaq shumë e rëndësishme që ne të gjendemi pranë atyre që janë në nevojë. Ka kaluar një vit i vështirë për çdo familje shqiptare, edhe aq më tepër po të mendoni për ata që janë në pamundësi ekonomike, që janë në varfëri. Atëherë nëse ju lumturoni një fëmijë, keni lumturuar patjetër dhe keni gëzuar këtë fëmijë, keni siguruar një palë këpucë të ngrota për këmbët e tyre dhe gjithashtu keni plotësuar një nevojë për familjen e fëmijës që ne jemi duke ndihmuar. Kështu që nëse bëhemi bashkë, ne mund të themi që kemi dhuruar mira palë këpucë, vetëm patjetër që mund të dhurojmë një palë këpucë, por së bashku mund të dhurojmë shumë më tepër. Prandaj unë i nxis dëgjuesit tan, të gjithë shikuesit të vështatë, që të mos ngurojnë për të dhuruar një palë këpucë të reja dhe të ngrota për një fëmijë në nevojë. Jona, unë dua të të falenderoj, shumë suksese për nismën edhe për këtë fushat. Nela, falenderit që ju e keni përkrahur këtë nismë, falenderit që ti ke dhuruar këpucë për gjatë tyre viteve. Dhe falemderit që jemi bashkë në këtë gjë. Mua më gëzon fakti që është kjo studioja që mirëpret ato këpucët dhe mbushet plot me këpucë. Edhe jam e bindur që kështu ka për të ndodhur edhe këtë vit. Falemderit, Nela. Kënaqësi shumë të gjithë së bashku për një qëllim. Në këtë pra Krishtlindje, bashkohu dhe ti me ne. Bashkohu me Media 7, dhuro gëzim. Rikthehemi pas pak në studio.